di pasa sa her ne i bim pishmanit pasi që kalon Ramazani? Inshallah, sitin Ramazani, pa i bo, ka një hatme, në ditë selam, ka një hatme, që ka thove hoq, Ramazan a gabove, a? Do thot, ka o mundësi që do të kush që i ban, ka një hatme. E, do thot, mas pari me thonë, inshallah, ka 3 gjus, ose ka 5 gjus në ditët, një gjus mas sabajt, një mbas drejke, një mbas i kinije, një mbas akshamit, një mbas jacije. Kjo për ato që jësë janë punë, për ato që janë punë, do shta kam pak ma vështirë. Ato e bëj një program tjetër. Se herë kemi thonë ne që këtë Ramazan së më hikë të ravija. Këtë Ramazan ka me ngu ligjërata. Por pasi që kalon, pra peshojmë që ne nuk e realizojmë atë program që ja vendosëm vetës tonë. Ja pra, erë Ramazani, dytë e parë, prapë korona është mesin tonë. Trishtim, frikë. Qera vite kishim trishtim dhe frikë, se të musliman do të gjenë fatkeci. Serë poshtë do Ramazan, jam shoshin dikuj për muslimanve. E, unë mërzitë që të zamra, piklo, lëtoj ke syri, mërzitë që ka me bo. I dopë të bëndua të Allah, dhe kjo është, edhe pse kjo është ma e forta, ardhë që nuk gabon. Por si vjetë edhe vjetë dëshë Allahu këtë botën, me ju të reguar se unë jam i fuqishëm, unë e qoj diçka që ju nuk mund të ndalni. Këtë regonë Allahu subhanahu wa taala fuqin e vetë. Atëherë, pasi që jemi në këtë halë, në këtë gjendje, a përshifni sa të dopt jemi? Nëse marmi dhe shikojmë, gjithë të cilët i kanë parat, u dheqin botën, kanë ushtri, kanë shërbime, kanë çdo sen, për edhe ata dalën me maska të kohën. A dhe ti tutësh në atë palat me miliona, triliona, me kundër ajror, kundër hemikale, kimikale, kuj diqka, edhe ti potutësh, ha? Edhe ti potutësh, që është potutke? Kuj ke ato njerëzit, kuj ke ato shkencëtarët, kuj ke ato mjekë, kuj ke ato mjetë, atë teknologji, që mas pak, kur takoni ju të mdhajt, në thoj, zatë shqithojnë, se i madhë është a i cili i bjesesh dhe Allahut. A i është i madhë. Nuk është i madhë a i cili si bjesesh dhe Allahut. Po të thoj, zatë, du ju thomë që i thojnë vetës të mdhajt, po mirë, kuj kini këto shkencëtarë, këtë teknologji, këto aftësi, që mas pari, bere qatë salë të ndalë një qëtë koronën. Mi thonë, korona, ndales për koronën, se kina mledhe tashne. Duhëm të jemi të qetë, mas pak të këtë me ba. Kjo në të regon që ne jemi të dopë. Kjo të regon që ne duhet të këthejmi të Allah të kryuës i jonë. Këtë gjendje që kemi, o Lazar, jo që e gëzon mikun. Kjo situatë, kjo gjendje, e gëzon armikun. Se besimtar, përdore nuk përshëndetën, për fatë keqë. Se tutëra, për nga meri ka thonë përshëndetën, përdore bjën gjunahat. Afrimi në safe, ashtë që afron grotësi. Nuk ashtë. Vizita nuk ashtë. Për nga meri sallallahu alaihi wasallam thotë kutja e lidhje farefisnore ashtë rrezik. A për shifni se kjo koron ka pasoje në aspektin fetar. Nuk përshëndetin përdore. Vizitat jenë dalë. Largimi safëve. Largimi prej gjamijave. Largimi prej taraviz. Largimi prej shoqëris. Dhe thotë kjo ashtë fatkeci. Kjo ashtë që gradualisht dhe do të thonë që adaptot një riu që menej në shtëpin e vetë. A besimtar janë të fuqishëm kur ato të rjenë një safë. Ata qka do të bëjmë? Ne si do të aprit mi këtë musafir, si do të ashtërëzëm? E para të bëjmë tobe të Allah subhanahu wa ta'ala. Pendimi, dhe thotë me kërku tobe. Edhepse tobeja, pendimi regullisht kërkot. E në veçanti në muajnë e Ramazanit. Allah subhanahu wa ta'ala thotë, wa tubu ila Allah i gjemian, ajuhel mu'minuna, leallekum të flihon. Thotë, pëndohni të Allah subhanahu wa ta'ala, gjithë, o ju besimtar, gjithë, gjithë, nuk ka dalim gjithë, o ju besimtar, krejtë, për nja, do shtë të gjeni shpëtim. Duhet të pëndohemi për gjdo gjuna, më katë, shikim, dëgjim, lëvizje, të Allah subhanahu wa ta'ala, që Allah të pranon të obën tonë, dhe të largon këtë fatkeci që e kemi.